Maja piramide, ky qytet nuk ka. Po ka stacion treni. A vete luaj muzik atje. Atje s'lejohet, më duket, po do vete se ç'do bëj, se jemi në orar muzike tani. Nuk lejohet luash këtu brenda. Lejohet shikosh njerëzit pak të. Bum, flok blu. Pasi kompleton këta 4 katet të piramidës, më nxorë brejosht ata, ma s'lejohet luash këtu. Hidhesh të katë i 5. Tani, tham që këta 4 katet e parë duhet i plotësh rreth 70% se cilin pak a shumë, që të hidhesh të tjetëri, se e tham, po s'ke buk, do këpuc, se ke mundi dhe buka njerë, se këpuc të i merë dhe nesër. Këpuc të janë lagura, që në sabah, i harrova shi, që ti bëju. Mase s'esh lagur dhe qadra, se po t'jetë lagur qadra, si da bëjmë. Tani, për të hedhur të 5, e tha vetë Maslo, kjo Abrahemi, e tha që për të hedhur të 5, jo vetëm duhet t'i mbush në 70% të 4 tjerat, po duhet t'i përvecosh, duhet t'i esh fluent, do në... Nuk dhe t'i e paka shumë, duhet t'i kesh, edhe e 5 është aktualizimi i, i njeriu. Pra është arritja në maja, arritja në nivelin ku mund të arrish ti si person. Pra Messi të bëhet lojtari më i miri i botës për shumë, apo një lojtari Butrinti të bëhet thjesht lojtari te Butrinti, që mbase ai është niveli i tij, ai është më i lartë që mund të arrijë, ai s'mund të bëhet më lart se lojtari Butrinti, nuk mund vetë luaj për Grasshoppersin e Zürichut. Por është arritja deri atje sa më lart që mundet. E thot kur njeriu i ka të gjithë, thotë era ka bukë, ka ujë, ka shoqë, ka të gjitha. Ska gjëmën më dhe mendon të arri maja. Maja do me thënë të arri në një nivel ku mund të përdorë të gjitha mundësit e ti, të gjitha talentet e ti, të kërkoj lumëturin e ti si njeri, dhe gjitha këto mund të arrish vetëm po të kesh perfekcionuar 4 katet e tjera. Ky është kati i 5 i piramidës. Shumë vjet më pas shumë kritikash, a i vetë, Maslow, i bëri kritik vetë kësaj piramides dhe nxorri dhe një kat të 6, i cili nuk futet piramid, se është këshu, zesi si tym, mbi katën e 5. Nxorri kat të 6, të cilin do va them, jo këtu do vete te ura prap. Ngreu, dhe them javash avash, qik tu qik atje, haj. Uop!